Vllaznia është përgatitur për t'i bërë një surprizë edhe Partizanit, ashtu siç ndodhi para dy javësh me Skënderbeun. Situata në kampin Kuqeblu duket e mirë, pavarësisht se ka probleme gripale për disa lojtarë. Futbollistët e stafit drejtues kanë lënë pas humbjen ndaj Teutës dhe optimizmi duket qartë. Pjesë e seancave stërvitore bëhet edhe trajneri Cungu, i cili nuk ka imunitet kur bëhet fjalë për pasimet e gabuara. Për numër 1 të pankinës shkodrane, Partizani është pretendent për titull, por Vllaznia do të kërkojë fitoren përballë çdo kundërshtari. Shkodra është gati, megjithatë do të shohim deri nesër. Ne kemi disa lojtarë të cilët janë në gjendje gripale. Shpresoj që deri nesër të jenë në gjendjen e tyre optimale për të kënë pjesë e një mëdhesh fushën e lojës. Nuk bën përshtim as i ekip në Superligën Shqiptare, të cilët mund të mendojmë se mund të him lojë për të barazuar. Absolutisht, çdo kund, Vllaznia Shkodër historikisht ka shkuar për të fituar dhe besojmë këtë koncept duhet vazhdojmë. Përderisa më poshtë me 5 herë kampion të Shqipërisë, pse mos ta bëjmë gjatë tillë kundër ti kundërshtari. Por lojtarët e ardhur në prov ka pak shanse, thot Cungu. Nuk besoj se ka trajner në botë, sa do profesionist jetë për 20 minuta stërvitje këtu, as më tepër kur s'ke kohë as në dispozicion, as mundësi për t'i pasi që duhet të lojtarë, të marrin për sipër që të thojnë që vlen apo nuk vlen një i tillë. Unë s'do ta bëj këtë gjatë. Ti jemi ndërgjeshëm, nuk do ta bëj. Gjithatë do të shohim edhe sot lojtarët, dy lojtarë të cilët kanë ardhur. Nëse mund të krijojmë një ide, megjithatë shpresat janë tepër të pakta. Ditën e shtunë në orën 13 në Reshit Rusi, Kuqeblu do të presin pretendentët për titull Partizanin në një ndeshje shumë të vështirë. Vllaznia vjen pas një humbje ndaj Teutës, ndërsa Partizani kërkon fitoren pasi barazimi me Flamurtarin e ka larguar nga Skënderbeu kryesues.